Me një fitore bindës e në Shkodër e kanë mbyllur këtë sezon të basketbolit Djem të Detit, duke rëmbyrë trofeun e Superligës për të dytin vit radhazi. Një ekip i cili ka rikthyer vlerat e dikurshme të basketbolit dursak, duke u rishpallur kampion. Për kapitenin Melzin Lazimi, Teuta është skuadra më e mirë në Shqipëri, duke e falendëruar dhe ia dedikuar këtë arritje të radhës presidentit Arçile Gorea, i cili ka instaluar mentalitetin fitues dhe një ndjenjë familjare që buron energji, karakter dhe sukses. Ndërsa kapiteni Teuta Basket, Kristi Gorea, e cilëson për mbylljen më të mirë të një sezoni plot sakrifica i një ekipi protagonist të basketbolit shqiptar. Një sezon i gjatë me 48 ndeshje dhe 2 kompeticione, ku Djem të Detit kanë treguar karakter, shpirt gare, duke dhënë më të mirën e tyre. Në kampionët e Ballkanit, finalistët e Ligës Unike, që kryesuan kampionatin e vimësi, i dhanë Durrësit për të dytin vit radhazi, titullin e merituar kampioni basketbolit shqiptar. Urimeve për fitoren i është bashkuar këtë të njëjtë dhe kryetari e bashkisë Durrësit, Emiriana Sako. Urime lojtarve, stafi drejtues dhe atij teknik për performancën e shkëlqyer duke dominuar gjatë gjithë kampionatit dhe duke sjellë në Durrës titullin për të vitin dytë radhazi plotësisht të merituar, shkruhet në postimin e publikuar në rrjetin e saj social Facebook dedikuar Teuta Basket, që u rishpall skuadra më e mirë e basketbollit shqiptar.